Falenderoj kolegët nga partit opozitore për nismën e sotme të flasim për një tem e cila me apo pa dashjen ton për e tërhet gjithë vëmendjen dhe energjin e opinionit publik në Kosovë në periudhen kur afatet dhe kërkesat për përmbyllje të një faze të procesit dhe dialogut vin nga të gjitha anët. Ajo çfar ne na takon si legislature 8 e kuvendit të Kosovës është të kuptojmë seriozisht dhe pa frik përgjithsinë e mandatit ton, duke mos synuar që përgjithsia jonë e sotme mund të bartet tek të tjerët që vijnë pas nesh. Procesi i dialogut Kosovë-Serbi nuk është një proces i cili ka shëmbulltyr pozitive dhe as sukses për të krenuar. Nëse vlerësohet në blok, procesu fillua si teknik me diskutimet për çështjet një nga një nga viti 2011-2014, si pas temave dhe problemeve në teren, pa u trajtuar problematika e raporteve Kosovë-Serbi në tërsi, por në veçanti. Për të vëlluar pastaj në një proces prej viti 2015-2017, ku obligimet e Kosovës marrin vullën e kuvendit dhe avancojnë kompromiset e shtetit të ri, që nuk ishte as nxitës dhe as agresor në luftën që eksponencialisht më shumë shkaktoi viktima dhe humbje, tek ideja se një marrëveshje me Serbinë nuk arrihet nëse dy palët nuk janë të gatshme për kompromis. Me këtë ide që dy palët duhet të japin diçka, prej viti 2017 filloi edhe faza më e rëndë dhe e rrezikshme e procesit negociator mes Kosovës dhe Serbisë, ajo e ide së shkëmbimit territorial. Nëse nuk e keni mbajtur mend sakt, ajo kohë shkaktoi një tërmet politik në Kosovë dhe një reagim të duhur, si nga spektri politik, ashtu edhe nga shoqëria civile. Në pamundësi për t'i dalë ballë kësaj teme dhe peshe të rënd të procesit të cilin nuk e barte aso kohë e qeveria e vendit, por zyra e presidentit të atëhershëm, u krijua një mekanizëm i ri për dialog. A i radhës së burave të cilet në kontradite dhe me vetveten synonin të mernin përgjithsin të cilen më par kryeministri atëhershëm ja kishte deleguar presidentit të vendit. Ai mekanizëm dhe ajo periudhë do të shënohet si periudha më e keqe ndonjëherë për Kosovën në procesin negociator. Prej idesë për shkëmbimin territorial, të cilet negociatorët e asaj kohe në Kosovë dhe në Serbi kishin arritur të bindnin edhe një pjesë të faktorit ndërkombëtar, e deri tek mekanizmi antikushtetues, pjesët të cilit u bën të gjitha partitë në pushtet aso kohe dhe një parti e opozites formale i asaj periudhe ende për e përcjell Kosovën. Bindja se Kosova duhet të jap diçka mbeti e shënuar edhe në arsyetimet e sotme të bashkisë ndërkombëtare e edhe tek Serbia. Ajo periudhë kohore shënoi gabimin kardinal të shtetit ton të ri. Sot, në vigjilje të 15 vjetorit të pavarësisë të shtetit ton, thjesht mund të reflektojmë dhe kërkojmë më shumë përgjithësi dhe më shumë sinqeritet nga vetvetja, se çfarë mund të bëni më mirë. Por frustrimet e gabimeve të paraardhësve ton nga ky kuvend dhe nga opozita të mëhershme nuk duhet t'ia faturojmë qeverisë së sotme. Nga e njëjta foltore që në kuvendin e Kosovës u shpall pavarësia, nga e njëjta u kërkua vot për asociacionin, nga e njëjta u kërkua vot për gjykatën speciale. Të dyja u bën që nga ajo kohë në bashkërendim dhe bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar. Asnjë prej kërkesave nuk e kishte deri në fund arsyetimin logjik për realitetin e Kosovës. Të njëjta u synua të shtyhen sepse do të jemi më mirë. Për të gjithë që kanë besuar se do të jemi më mirë, e kemi kuptuar se nuk u bët më mirë dhe nuk u avancua Kosova. Në të kundërten, ne bashkë bartim një peshë të rënd, e cila para se t'i ngarkohet qeverisë sot, duhet të vlerësohet përgjithësia e se cilit për ngarkesën që ja vëmë vendit. Qeveria e sotme, por i dizajnon në favor të Kosovës procesin e dialogut. Nga zgjidhjet e veçanta dhe në kuris të Kosovës, tek qëndrimet me vlera universale që e forcojnë pozicionin e Kosovës. Por mos të harojmë se nga kjo ka qenë dizajnuar, se kjo ka qenë dizajnuar nga veprimet e qeverive të mëhershme në tjetër drejtim. Veprimet e mëhershme kanë prodhuar vështirësi të mëdha. Është detyrë kësaj qeverie që të veprojë në interes të Kosovës në çdo rrethon, në çdo situatë dhe me çdo mjet. Thënia se mësuesi më i mirë është gabimi ynë i fundit, duhet të jetë jetësuar nga secili prej jush që bartni përgjithësi për fazat e mëhershme të procesit. E kam thënë edhe më herët nga kjo foltore, nuk janë fjale televizjes vetëvendosje nga opozita që i solën dëm Kosovës në procesi negociator, janë veprimet e pozites ato të cilat ngushtuan hapsiren e veprimit dhe vendosën standard i cili për të ndryshuar kërkon shumë mund dhe angazhim.
Është e vërtetë se as Evropa dhe as bota nuk janë ato të para një dekade, apo para dy dekadash, kur u intervenua nga forcat e NATO-s për të shpëtuar Kosova. Është mëse e qartë për të gjithë se Kosova nuk është as qendër e Evropës dhe as fokus i fuqive të mëdha. Por kjo Kosovë e vogël është shtëpia jone vetme, është trashëgiminia dhe amaneti atyre që nuk janë më. Andaj, mos shqyqojmë me pezm angazhimin dhe insistimin e qeverisë për të ruajtur dhe për të mbajtur me zili dhe për kushtim, krejt çfarë mund të ruhet pa u lënduar e ardhmja e vendit tonë. Uniteti në dialog nuk është ligësi apo dobësi politike, është përgjithësi dhe seriozitet për shtetin, jo për pushtetin. Temat në mes të pozitës dhe opozitës pashmangshëm se do të jenë me dallime përmbajtësore, qoftë ideore apo edhe ato praktike. Por ardhmja e Kosovës dhe përparimi i saj nuk duhet të na ndajë për të na bashkojë. Ne kemi shumë hapësirë të kufizuar për të shlyer në tërsi gabimet e legjislaturës së 5 të kuvendit të Kosovës, por e kemi mundësinë dhe hapësirën e duhur që të mos i bartim gabimet apo lëshimet tona tek legjislatura e 9, e 10 apo edhe tjera që do të pasojnë. Ju faleminderit.